Ashtë. Jo, këtu ka llogari, këtu ka, këtu ka. Po duhet strategji, bravo, këtu ka llogari, këtu duhet me menu që do të vinë nesër, këtu duhet me i dalë përballë, kur kur padrejtësisht të vinë njerëzit e të akuzojnë që i ke përmend familjen tjetër me mbrojt veten, ky s'munet. Ky ti, jo, vetëm i padrejtë Mateo nuk është. Ti t'i bin muskujt falso. Unë muskuli më të fort kam trunin, që ti s'e ke fare. Ça truni ke ti? Po pate ti tru, atëherë unë përfundimisht dorëhiqem nga kjo garë. Po ik pra dil. Po do dal. A ma hap derën? Dil, hajde ta hapun. Hajde. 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 Ma hap derën. Hajde. Hajde. E kupton si tallem me ty, si të çoj. A më çove, a u kënaqe. Po, normale. Më çoj, më çoj. Unë ty për argëtim kam. Pra. Për çka kujton ti se je këtu? Për të argëtu neve. Kujton se ke ardhur me ndonjë qëllim tjetër? Shyqyr që po t'jap publicitet se të ka harru bosja. Pse? Se më duhesh ti mua, e di pse? E di pse? Se ti, në fakt me të thanë vërtetën, ti urren Mirin ma shumë. Po? Po, po. Ti urren Mirin, nuk ja fal Mirit. Unë Tradhtitë e Mirit që bën Miri nëpër shpi, nuk ja fal ti. Unë siç kam Mirin kam ty, domethënë që të dy për mua jeni qesharak. Po s'mundesh, ke me zgjedh më të mirin e të keqit. Që të dy për mua jeni qesharak. Ke me zgjedh më të mirin e të keqit. Jeni barazim. Kush është më i miri i keqit? Miri? Por jeni barazim po them, ti bashkë me Mirin, ti si më duken njësoj si binjak. Po ve votën për mua, pra s'ka gjë. Më dukeni si binjak. Keni gjetë njëri tjetrin. Po e ka ma shumë ushtar, unë s'kam. Po. Ti je ushtar vetë. Ta janë kafshë. Okej, mirë. Ushtar i kujt? Ushtar i vetes tate. Faleminderit. Respekte. Isha jashtë e shifsha Mateon thash, "Ua,